Ditët e fundit është diskutuar në media roze raporti me streqes Dafina, Ledri dhe Mozik. Këngët e tyre kanë disa fjalë të përbashkëta, që si pas ndjekësve janë disë për njëri tjetrin. Por këj fundit, pra Mozik, nuk e la me kaqë, vazhdoj disin me një instastory me Dafinën, duke drejtuar gishtin e mesit drejt kamerës. A mendoni se kjo foto kishte një thumë për tekstin e shkruar nga Ledri? E po shumica e fansave e mendojnë këtë gjë. I rikujtojmë se Ledri Vula është në qendër të vëmendjes, pas të tashtë themeve sa i është ndarë nga Sara Hoxha, dhe së fundmi, a i ka fshirë këngën që ishte protagoniste Sara Hoxha.